Nikos Kazantzakis, përpos gazetar, politikan, poet dhe filozof grek, është konsideruar gjigant i letërsisë moderne greke. Ndër vite, u nominua 9 herë për çmimin Nobel për letërsi. Ai mbetet autori më i përkthyer grek në mbar botën. Nikos Kazantzakis është prozatori më i shquar i letërsisë moderne. Por, njihet edhe si mjeshtër i romanit të shekullit 20. Kazantzaki në fakt vjen si një Homer modern, për nga përmasat, dimensionet, është një shkrimtar që eklipson gjithë letërsinë greke dhe jo vetëm greke, balkanike, ne e dim që është shkrimtari më i madh i Ballkanit, dhe një prej shkrimtarëve më të mëdhenj të letërsisë evropiane po edhe botërore. Dhe ky shkrimtar që shenjat e para i dha me një roman poetik, me Gjarpri dhe Zambaku, me një zhanër hibrid mjaft të vështirë. Unë personalisht i urrej prozat poetike dhe është vetëm një prozë poetike që më pëlqen. Mendoj se ky shkrimtar me veprën e parë kalon testin e një krijuesit të vërtet dhe mandej shkon pas kësaj historisë e cila trajtohet në këtë roman, pa që ky roman është edhe një letër jam të mirë se për një histori dashurie me cilën përshëndetet ndahet. Gjarpri dhe Zambaku e shkruar me pseudonimin Karman Jovami, është vepër e shkruar si një ditar intim apo poem e dashurisë, e cilja flet për historinë e një piktori që pas një nate pasionante me të dashurën e tij në mëngjes gjenden të vdekur. E ka shkruar në vitin 1905 dhe e ka botuar në vitin 1906. Ja dedikon bashkëshortes së tij Galateas. Në fakt e shkruar për një idil dashurie që pati jetuar në vitin 1901-1902, ose dikun aty 3-4 vite përpara botimit të librit, në Kretë, ku banonte. Edhe ishte një idil me sti dhe mësuesës ti të anglishtes, një irlandeze që në atë kohë banonte në Kretë. Nuk mundej të haronte këtë dashuri të hershme kur u kthye pasi kishte studiuar janë 2 vite në Athinë, u kthye në shtëpi, nuk mund të haronte këtë dashuri, atëherë shkruan këtë prozë psikologjike, edhe këtë ditar psikologjik edhe këtë narrativ të këtij lloji, me qëllim që të haronte vuajtjen që po i vinte nga kjo dashuri e humbur, dhe i duke se kishte humbur, nëse nuk do ta gjente aty dashurinë e tij, do të ishte një humbje e madhe. Kathleen Ford ishte vajza irlandeze që e tronditi. Stili të shkruarit të kësaj novele e dallon nga proza e autorit. Tek Gjarpri dhe Zambaku, autori na shpërfaqet më shumë si poet se sa si romancier, në një gjuhë që nuk ishte e zakont për letërsinë greke të kohës. Këtë vendos ta bëj me një gjuhë që nuk ishte e zakont për letërsinë greke të kohës. Në vitin 1906, ende shkruaj në formë një gjuhë i quhet gjuha e pastër ose katharetus e greqishtes. Vargjet shkrueshin në formë romantike, letërsia për në prozë vazhdojnë të ishte romantike, kishte shumë element që nuk ishin bashkohor dhe letërsia greke nuk ishte zhvilluar ende në nivelin e letërsis evropiane, perëndimore, në përgjithësi botërore, kjo është botërore në fakt atë kohë. Dhe është i pari që shkruan një gjuhë demotike, por nuk fletë si populli, si demosi. Shtresë, shërzimet kuptimore të kësaj gjuhe të thjeshtë janë shumë të mëdha dhe se madje të asaj gjuhe të kultivuar të akademikëve të kohës apo dhe të shkrimtarëve të mëdhenj të njohur të kohës. Në kritika që pasuan botimin e Gjarpri dhe Zambakut, njëri prej gazetarëve shkruan që po na vjen një person i cili ka dy demon, demonin e gjuhës dhe demonin e pasionit, sepse kishte shëmbur një traditë gjuhësore dhe kishte shëmbur një tematikë letrare të kohës. Kazantzakis në përgjithësi ka dy veçoritë e tij, po në lidhje me këtë libër, këto janë dy veçoritë kryesore. Është një lloj manifest i tij, është dalja, është përveç faqes së tij të parë në letërsinë greke,
të mbasë dhe letërsi botërore, është manifesti i asaj letërsie që do të vazhdojnë të mbrapa dhe do të shkruante. I ka qëndruar Besnik, karakteristikisht, kësaj forme të shkurtër në to pak faqe, varet nga botimi, diku në 50, diku në 60, diku në 70, shumë pak faqe, por gjithë vepra e tij duket se është një zmadhim në një lup kësaj vepre që është filli e gjithë korpusit Kazantzakis. Kazantzakis kishte studiuar për filozofi. Ai shkon dhe studion në Paris te profesori më i njohur i filozofisë në botë, te Bergson. Dhe aty merë si tem doktorate Friedrich Nietzsche. Është Bergsoni, Nietzsche, janë figurat mëdha, dhe është Kazantzaki që vazhdimisht po vjen duke u rritë në sytë e publikut grek, po edhe të publikut evropian. Dhe më vonë, ai me çdo roman, me çdo vepër të tij, shfaqet më i madh, dhe kështu nis edhe populariteti i tij në gjithë perëndimin, madje jo vetëm në perëndim. Vepra Zorba bëhet një vepër kult, personazhi Zorba është padyshim personazhi më i njohur i Ballkanit. Dhe ai, do më thënë, nga një njeri i thjesht, Zorba ishte një njeri i thjesht, që ishte mehës, të cilin e njohu krejt rastësisht, krijoi një filozofi të jetës, dhe sot ne dim filozofinë Zorba. Kazantzakis njihet për mënyrën e tij të shkrimit dhe filozofisë që ai përfaqëson. Filozofia sot e dominuar nga Nietzsche, nga Bergsoni që u përmend edhe këtu që është gjithsesi ndikimi i madh i atyre në shkrimet e Kazantzakit, nuk kanë zvogluar atë krijimtarinë origjinale në kuptimin filozofik dhe në kuptimin e jetës, që këto janë dy koncepte brenda filozofisë së tij dhe brenda shkrimit të tij. Ajo që mua më shumë tim kalon për shtypje është se sa ky njeri në kohën në cilin ka jetu, ka arrit me shku përtej disa kufizimeve, përtej kufizimeve të vetë njeriut, përtej kufizimeve të darjes shteteve, kombeve, etjera, etjera, edhe ka arrit në fund një farë qetësie, për të cilën a i thot edhe që është, domethënë, në varin e ti e shkrume që jam i lirë, domethënë, në fund, është vërtet që rrugtimi i tij deri te liria ka qenë shumë i gjatë, ka qenë shumë dimensional nga mënyra të ndryshme e rënimit të skllavërisë, çfarë në cilin ne si njerëz ekzistojmë, qoftë pasione, qoftë konteksti jon racional, qoftë konteksti jon shoqëror. Do thonë një autor i cili në shumë dimensionalitetin e tij ka arritë në shku përtej atyne, edhe që cilin nikosisht sjell edhe të ndimin, për edhe një farë paqe, edhe për neve që e lexojmë. Dhe mendoj që ky do tjetë vetëm një fillim, dhe besoj që sa ma shumë njerës do të lexojnë edhe të rritë veçanërisht, dhe gjithmonë është një perspektiv prej dikon që është në një periud tjetër tjetës, kur thu që i gjenë një farë loj, si me thonë, përputhshmërie edhe me vetën tonë në kohën e sotme. E veçanërisht përtej aty në kufive dhe kufizimeve të mendësisë dhe mentalitetit. Vepra e Kazantzakis te i kalon profesionin e shkrimtarit. Nuk kam parasysh vetëm të ndimin e fundit të Krishtit, se kështu e njëm të ndimin i fundit i Krishtit, realisht e ka të ndimin i fundit, po ma shumë përshka të filmin. Ose raport e Grekos, që është një vepër, një dinamit, mandej edhe veprat që duken fillimisht tradicionale, po që janë të ngjeshura me filozofi, si Kapitan Mihali, e Zorba, për shkak të popularitetit kuptohet, ose veprat e udhëtimeve, që janë thjesht itinerare të ti, po që ti kur i lexon, mbushesh me energji dhe e ndjen realitetin më ndryshë. Pra, merresh me pjesën metafizike dhe pjesa toksore, nuk të bën përshtypje, pjesa materiale. Pra, e ka këtë fuqi një shkrimtar që
të i kalon realisht profesionin e shkrimtarit, që është metafizik dhe që mund të merret më shumë si një lloj shenjtori. Dikur, nuk e di pse, ndjehet sikur jemi më shumë gazetarë të fuqishme të padukshme. Aktorët që luajnë komedinë e jetës, edhe i argëtojmë. Ndjehet se shkoha t'i thyejmë prangat, të shqyejmë siparin dhe të shpallim dhimbjen, mallkimin dhe anatemën e madhe. Gëzimi, dashuria dhe besimi, vegulli që lindin nga errësira e mendjes, ushuan me buzqeshjen e parë të akut të përgjakur, dhe nuk na mbeten më veç lodhja dhe mallkimi, shterimi i mendjes dhe dhimbja e së vërtetës. Shqipja e Prometeut nuk vdiq sepse është e përjetshme, por buzqeshja që lulëzon në çdo mëmer dhe në çdo jetë paralizë naive, u ka të ndihmë sot enigme frikshme nofullave të Kafka të Hamletit. Jetojmë, luftojmë, përqafohemi, urrejmë, krijesa fatkeqe, dhe befas dhe u hapet në këmbë tonë dhe bijem njëri për mbi tjetrin, gojkyqur, të zverdur dhe të dëshpëruar. Asnjë shpresë. Vari është nata e përjetshme, kalbja e përjetshme e shtrave, e shpresave dhe e mendimeve. Oh, zemërimi që ngrihet si mallkim, si vajtim dhe si përmbytje. Oh, ballët e mëdhenj që vdesin dhe sytë e mëdhenj të bukur që mbyllen. Dhe nëse gjatë gjithë veprës së tij, përveç deri diku edhe tek letrat edhe tek kujtimet e udhëtimit, po sidomos tek proza e tij, edhe tek poezia e tij, dhe gjithë veprën e tij, këtë ndaj pikërisht na flet për këtë. Një gjë e ngjashme me fjalët biblike të Krishtit, ndërtoni mlidhni gruar për gronarët qiellor, jo për gronarët tokësor, mlidhni pasuri të tillë që nuk vyshket edhe nuk tretet, edhe jo pasuri që ha krimi edhe tenja. Përputhen, po kaq ira porosi jep edhe Buda, kemi brenda edhe elementin budist, edhe elementin judaik ose të krishterë, dhe vim të një katëndajnë që përmbledhë të gjithë, dhe një realitet tashmë kreci balkanik, edhe këtë në kohë, krecisht edhe evropian, edhe universal. Dhe kjo është e përveçnja e katëndajnë, dhe vetë nuk i libur për gjithë librat e ti. Aftësia për të mbledhur, analizuar dhe sintetizuar gjithë atë që është urtësi njerëzore intelektuale dhe urtësi njerëzore shpirtërore. Përkthyesi i veprës, Gjarpri dhe Zambaku kishte gjetur ngjashmëri leksikore, sikurse te vepra Kamadeva e Lazgush Poradecit e deri diku edhe te Mitrush Kuteli. Për shkak të një ngjashmërie, ngjashmëri e cila është një analizë më vete dhe është një komplet një diskutim më i gjatë tjetër. Ka një ngjashmëri me veprës Kamadeva të Lazgush Poradecit, për shembull, ose leksikut të dashurisë që përdor Lazgush Poradeci në Egjipt, korpusin e tij poetik dhe veprës Gjarpit e Zambaku e Kazanzakisit. Një lloj forme, disa njësi leksikore, disa emra që përdoren aty dhe titull që jep të dashurës, kuptova se mënyra më mirë ishte të shihja a ka ekuivalente me Lazgushin. Në nivel leksikor, dhe këtu ato ishin problemi sepse mund të dilte një bartje e tekstit original në gjuhën shqipe, një bartje mekanike, krejt teknike, ose një bartje organike. Lazgushi fjera vjen, më dha mundësin, edhe diku Mitrush Kuteli, më dha mundësin që të shohë se në gjuhën shqipe, paqka se nuk i kemi fjalë të përdora gjërësisht, në letërsin shqipe përveç këtyre dy autorve, ose jo nga autorët e tjerë po kaq të njohur sa Poradeci dhe Kuteli, pash se kjo është zgjidhja më e mirë. Leksiku ishte deri diku gati, ajo pjesë më e rëndësishme e leksikut ishte gati prej Kutelit dhe Poradecit. Metaforat e përdorura në këtë vepër e bëjnë atë ndër veprat e pëlqyera. Nuk mbaj mend faqen tani që ta analizoj, por janë sa çaste ku i dashuri përkulet mbi të dashurën dhe shikon në sy dhe kur i shikon në sy shikon shpirtin e saj dhe, ose ana sjellta. E dashura përkulet mbi të dhe e shen në sy dhe ka parë matan për masës fizike, ka parë therin që shpaloset aty poshtë. Këto çaste që janë disa, nuk është vetëm një, këto çaste janë ato që më kanë mbetur më shumë në mendje. Për shkak të përmasës time njerëzore, si mund të shohësh dikë dhe të shikosh shpirtin në sy, ose anas jelta dhe shikon dikë dhe shikon
ferin që të vjen për kryesive. Ka një arsye pse. Nuk po bëj komentin letrar, ka një arsye letrare pse. Nuk është fizike, nuk është niveli i parë i kuptimit. Njëri niveli leximit është kjo, dashuria mes dy partnerëve, mes piktorit dhe vajzës, është një dashuri që kalon çdo përmas fizike, çdo përmas njerëzore dhe ka, dhe dominon çdo pushtet tjetër mbi jetën, fillohet çfarë tyre në mbi universin. Më tema është një element tjetër, është sklavëria nga këto, nga ky pasion kaq i madh. Sklavëria të cilin, protagonisti, heroi i prozës psikologjike ose autobiografike, nuk mund ta mbaj dot më. E ndjen se është një lloj burgu për shpirtin e tij dhe për zhvillimin e tij shpirtëror. Atëherë vendos ta vras. Kemi një vrasje jo fizike. Mund të është një vrasje metaforike. Është vrasja e asaj që na mbizotron dhe në mënyrë të padrejtë bëhet pengesë për zhvillimin qoftë artistik, qoftë shpirtëror, qoftë intelektual të autorit, ose të cili do prej nesh që vendos të vendoset të vijet në këtë pozicion. Një shqiponi fshihet brenda meje dhe ma shqyën zemrë, kërkon atë dheun e vetë. Dikur më duket se nuk është fantazi gjithë që më shohin sytë e shpirtit në mes të natës. Më duket se është përpjekja si për ore mendjes për të kuptuar. Nga të tjera botë vi i ngarkuar me kujtime, me lotë dhe dëshira të paurtuara. I paprekur dhe krejt i virgjër nga ligësit e kësaj bote, ndjej brenda meje një shpirt që qanë ditë e natë. Qanë për atë brenga misterioze, kujtimet e shuara në mes, për hijet e çuditshme që kalojnë dhe zvarriten ndal nga dal, por si fantazma me savanet të gjata dhe lëvizjet nga dalta në thellësit e ertat kujtesës sime. Prej botëve më të mira vjen shpirti im, e kam të pashëruar nostalgjinë e yjeve. Vetëm shikoni çfarë figura shkrim. Janë të vogla për mua gëzimet e kësaj bote, është ironi për dëshirat e mia lavdia, dhe dashuria s'më mbush dot zemrën. Janë pika që bien në rërën e shkretirës përvluse. Somnambul i kësaj bote, eci me sy krejt të qelur, por nuk sho. Bartë brenda meje botët të çuditshme që vështroj ditë e natë. Botë të mëdha dhe të bukura, ku mblodha pikëllimin që rri pa lëvizur mbi shpirtin tim. Eci mbi tokë dhe sho për para meje detë të mëdha harmonie. Shoh anije që shkasin dhe humbasin, shoh yje që lindin, por si djej dhe buzqeshin të njohur të vjetër, palatet të dikurshme të shpirtit tim, te kultonte në përhyje dolin nga rruga shpirtim, dhe është dora jote, pafuqishme dhe vogël, po dashuri plote, të cekët janë sytë tu, nga botë të tjera më të vogla është shpirti yt, dhe nuk mund të ma dëftesh rrugën e vërtet, ndërsa natën, kur jemi vetëm, nuk mund të më ngresh në krahët e tu të bardhë dhe të më qosh në atë dhe unë ti. Kemi filozofin e Platonit që shkrihet në një histori dashurie Kazantzakit dhe Katlinit, irlandezës, po gjithësi ai e dashuron të shumë Katlinin, profesoresha mësusën e anglishës, vetëm se duhej të ndahej prej saj, sepse nëse do të rinte, do t'i përmbusheshin gjithat dëshirat trupore dhe nuk do të bahej ky Kazantzakit që njohim ne. Pra, për të ndoshta më mirë do të ishte të rrinte me Katlin. Po për ne do të ishte një humbje e madhe nëse ai do të rrinte me atë grua. Pa nuk do të shkonte në Paris për të studiu dhe nuk do të ishte nuk am Paris apo në Paris. Po me të jemi ofë. Pra nuk do të kishin një Nikos Kazantzakis kaq të rëndësishëm, pa do të ishte një humbje madhe për ne. Kret libri është një monolog i një të dashuruar i të çmendur, se thot kam frikë se do të çmendem, në fakt ne shojmë të ai veç është çmend. Është roman autobiografik, po çmenduria nuk i përket autorit, këtu sepse ai distancohet për kësaj. Pra, është prej atyri që i quim roman autobiografik deri në një mas të caktume, që janë autofiksion,
po realisht janë autoideografik, sepse i partin deri në fund ide të autorit, po jo biografinë e autorit. Po, autori Niko Kazantzakis nuk e ka vrarë atë irlandezën, nuk ka ushtru dhunë sa dim në atë të dashurën, në gruën, në atë që mund të ishte gruaja e tij. Po është një person që vendos artistikisht ta vras dashurinë e tij, të çlirohet prej dashurisë, prej pasioneve, prej emocioneve dhe të kaloj në një stad tjetër. Është një vepër realisht shumë emocionale, shumë pasionante, torturuese në kuptimin që secili ka një breng të tillë në jetën e vet, a mendon me u çliru prej partnerit apo me duru partnerin. Jo do mos dashmë dit. Po na sfidon me atë me cilën ne nuk zakonisht nuk zgjedhim të sfidohemi. Pra, pikërisht me njeriu më të dashur. Disa njerëz e bëjnë dhe bëhen Kazantzakis, disa tjerë nuk e bëjnë dhe jemi ne të zakonisht. Ndonë se ishte 9 heri nominuar për çmimin Nobel për letërsi, atë e humbi për një vot nga filozofi Albert Camus. Nobeli nuk ishte tregusi vendimtar për të vlerën e një shkrimtari. Ishte diçka e bukur që Albert Camus i thot grua së Kazantzakit, ku pas vdekjes e Kazantzakit, të që në fakt a e meriton dhe Nobelin 100 herë ma shumë se unë. Krimtaria e Nikos Kazantzakis e ngrit lexuesin në një nivel tjetër, edhepse e gjitha nuk është për lexuesin e rëndomt. Odiseja, vazhdim modern, që Kazantzaki e konsideron dhe këve vepër të ti. Ka punu shumë vite, më duket dikun 17 vite, ose 20. Dhe është vepra monumentale e ti që fillon aty ku mbaron Odiseja e Homerit. Unë e pash edhe përveç librit, domethënë e pash edhe një folk opera në Kretë që quhej Odiseja, ishte bazu në atë vepër dhe ishte diçka magjike, shumë e bukur. Ajo është një vepër e madhe, ka 33.333 vargje. 5 tresha. Po. Është një vepër monumentale, vepra e jetës, e di? Dhe e mund të përkthehet qoftë nga greqishtja, qoftë nga anglishtja, me qenë se edhe në anglisht kishte asistu Niko Kazantzakis në përkthejmë, dhe konsidero që mund të përkthehet nga të dy gjurë. Do t'ishte diçka shumë e bukur nëse përkthehet. Ajo nuk është për lexim për publik masiv, kuptohet, po për nga idejet, mendoj se është testamenti i tij. Ose cila vepër e Kazantzakis që lexohet patjetër. Është një lloj nga qujtë një loj trampoline shpirtërore që hedhë lexusin shumë më natë se që është në gjendjen e zakonshme ose në gjendjen që e mërë nga autorët tjerë që lexon. Pra, Kazantzaki është një autor që është edhe i famshëm për Zorba. Zorba nuk është më e mira e ti, po është më popullorja e ti, është shumë e mirë, sigurisht. Tundimi i fundit, që është një senzacion, pas asaj vepre, ajo dhe u shkishërua dhe u fut, libri u fut në atë listën e librave të ndaluar në Vatikan. Mandej, edhe kur u bë film nga Martin Scorsese, kur u shfaq në Paris, u doq kinemaja, pa kishte reagime shumë të ashpra, ndaj ati filmin, ndaj ati subjekti, si e kishte trajtu Niko Kazantzakis. Dhe sigurisht edhe ajo vepra që mua më pëlqen shumë, Raport El Grecos, ku më duket se i ka thënë të gjitha dhe që duhet lexuar patjetër. Nikos Kazantzakis është i veçantë. Kazantzakis has this very
Ai na pasqyron të gjithve në një mënyrë dyshimet dhe pyetjet gjatë periudhave të ndryshme të jetës. Kjo është ajo çfarë ndjej për Kazantzakis. Shtëpia botuese Bard Books ka nënshkruar kontratën për botimin e kompletit të veprave të shkrimtarit të madh grek Nikos Kazantzakis, nën kujdesin e kryetarit të shoqatës ndërkombëtare për Kosovë, miqt e Nikos Kazantzakis, Ag Apollonin.